Esatto, quando con Joe Sky, che ti dà con Bob, con non Joe Sky, con di un ritmo e tutto, insomma, hai un carrito, vedendo, un capruccio qui, non so. Po, se Hai che non l'idea. lasciato la famiglia ortiera, vedendo Asniher, Po. ma sì che l'ho fatto per Gjushen, che ti dà con Se che l'idea. tieta. Se kjo lidhje ka qenë fort me gjyshen sem, si është historia jote? Unë prej i vogël, do më thonë, ketë i vogël, do më thonë, jenë konë non-stop me gjyshe. Non-stop, non-stop. Kjo ka shku me nejtë, dikon, ka pas nevojë, në shtë bashku vetë me nejtë, apë din, që i thujmë na të vetë. Po. Te dajtë, që jam unë e kurse këmë lana, apë din, duke këmë lana, ha, gjithë këmë shku, ka shku me nejtë, një javë, dy, ketë, jenë mledhë, veç gratë, unë e këmë shku me të.